Përshëndetje dashur teleshikues, rikthehemi me intervistën e ditës me mua Ermal Peçin për të folur mbi zhvillimet më të fundit. Në fakt, prej disa ditësh flitet që aksioni opozitar Berisha, Bardhi do të agravojë, ose çfarë qëndrimesh do të mbajnë, duke qenë se prej 2 javësh kemi parë situata të cilat në parlamentin e Shqipërisë shpeshherë ka pasur përplasje, ka pasur konflikte, ka pasur përmbysje të karrigeve, por ka pasur dhe situata ku dyert ndaj deputetëve, dyert e kuvendit nuk janë hapur. Për të folur për këtë çështje, për të folur çfarë plani ka opozita shqiptare dhe si do të vazhdojë, çfarë strategjie mund të ketë përdorur Berisha dhe Bardhi për të tërhequr vëmendjen e publikut gjithashtu, por dhe për t'i bërë thirrje faktorit ndërkombëtar. Kemi në lidhje Skype deputetin e Partisë Demokratike, zotin Sajmir Koreshi. Zoti Koreshi, përshëndetje. Përshëndetje. Zoti Koreshi, ju falenderoj një për kohën tuaj. Do doja në fakt t'ju pyesja, ne kemi parë që janë hedhur flakada, një prej tyre e odhë dhe ju, ishte t'ju muse ku pezulluat, por kemi parë dhe pjesë tjera pasaj, konflikte brenda parlamentit, debate, shtyrje me trup të deputetve. Në fakt, sa të shëndetshme janë këto për opozitën dhe deri në çfarë strategjia apo çfarë mesazhi duan të japin? Shikoj, realisht nuk janë për dhënë mesazh. Unë them që to janë pasoja. Shkaku është mos lejimi deputetëve të ushtrojnë të drejtën e tyre kushtetuese për ngritjen e komisioneve timore, atë që përcakton dinin 77 të kushtetutës, i cili detyron kuvendin në rast se ka 35 firma deputetës ose 1/4 e kuvendit, është detyruar të ngrejë komisionet timore. Pikërisht, është vetëmja armë që ka opozita për të verifikuar operatin e qeverisë të ekzekutivin, ndaj që të gjithat të tjerat janë vetëm në kuadrë të denoncimeve, kurse në kuadrë të kontrollit interes të gjithë halkës qeveritare, të gjithë halkës ekzekutive, është vetëm nëpërmjet komisionit ose mund të vetëm nëpërmjet komisionit timor. Dhe ju e dini që ka shumë tema të nxehta në këtë pikë. Së dyti që po, vazhdoni, nuk doja të ndërpresja thjesht, po vazhdoni. Së dyti është respektimi i rregullores parlamentit. Ne gjejmë nonsens dhe të turshme faktit që ndërmarrja e linditës, se ta quajmë ndërmarrje se s'mund të jetë të kuvend, nuk mundet të imagjinohet që ana juridike ose administrata juridike e kuvendit nuk pas për jurist kaq të aftë sa për të lexuar nenin 16 rregullore të kuvendit të Republikës së Shqipërisë, në cilin citohet që janë vetë deputetët pjesë përbërëse të ati grupë parlamentar, të cilin zgjedhin kryesinë dhe kryetarin e këtij grupi parlamentar. Nga sa i njoh, të gjithë juristët e administratës, pak në aty, mendojnë që nuk është, ka diçka që nuk shkon, ka diçka që qefshihet under table, ose në shqiptarët e shoqisë lindita. Shoqisë lindita i ra ta quajmë edhe shkaku i fundit, ajo i kuvendit të famshëm PD-s, të cilin lexonte ose bujë referohesh, edhe pse ishte regjistruar, gjykata pezulloi mos regjistrim, pra as sot për të palë të treta apo për jashtë nuk është më vlefshëm. Dhe ka rënë, ta quajmë ajo skuzanti i fundit i zonës Nikola. Dhe së treti është kur ne na imponohet përbërje komisionit të reformës zgjedhore. Qofse bani mend debatin e krijuar në krye të herës, në fillim të këtij legjislacioni, kur ne kemi kundërshtuar me forcë emrin e zotit Damian Gjiknurit, sepse kemi konsideruar Damian Tërmeti nëpërmjet dosjes 184 që i përfshihen nga përgjimet që kanë dalë pothuajse në gjithë ju mediat dhe ju e keni transmetuar. Nuk kemi qenë dakord si njëri i implikuar në vjedhjen e vota të mund të jetë në krye të një reforme zgjedhore. Por një gjë këtu nuk është pranuar dhe majoranca së kohë ka kërkuar që ose ju ulin tavolinë dhe s'na impononi bashkëkryetarin, ose kjo reformë pastaj do vazhdoi ashtu siç është ose do gjejmë rrugë tjera. Dhe ne kemi rënë dakord me zonin Gjiknur dhe aq më tepër që sot kërkojnë 43 deputetë që ndrohet bashkëkryetari. Shohim nga ana tjetër një mbyllje të dyerve, për më tepër që ka deputet që nuk ja ose ish koleg
sepse si janë me kolegë tonë deputet, po ka zgjedhur profesorët tjera që gjë që e bënd pa mundur, kërën e funksionur ose të ndjekim atë vi qëfar kemi ne opcionet tona për diskutuar dhe për debatuar në reformën zgjedhore. Pra janë të tre kërkesa të cilët dhe mbajnë pengë dhe kjo është shkaku, pasaj gjitha jo që thatë ju është një pasoj, e cilë e sa vinë dhe agravohet, sepse ne nuk mund të kemi një normalitet, mund të kalim të zheja pa filluar dhe pas qaruar një ABC-n, sepse do të ishim në kushtet në një shteti utopik, jo, shteti jo demokratik, dhe që varet, që pasaj të bëjmë bashkë, nuk kemi pse kemi mëndarin në kushtet të legislative dhe të ekzekutive, po t'i bëjmë të dy një dhe të vendosje dhe ranë për gjithë, marri dhe gjyësore t'i fusin gjepë dhe t'jithë të tjerë. Prandaj që, kjo është një pasoj, a është e bukur për t'u parë, a do doja unë të bëjë një gjithë t'il, jo, po të shikoni për dy vjetë, dhe kemi ngritë zërë dhe kemi denoncu pa fund në afërtoria kuvenit, ata që i takon një opozitarit bëjë në lidhje me gjithë ato që pretendohet që janë shkelje, brenda të bërë nga administrata, apo nuk shkojnë me menaxhimin e fondeve publike, ne kemi bërë me dia ose shëndetësin, arsimin, bujësin, ato që pakta dhe kam reflektur në zonën time pa punësin e tja. Po, sepse ju keni ngritur dhe zërin për këto probleme. Absolutisht, por vjen një moment kur të gjitha ato që kam, nuk e se kemi pas në një të quajmë rrjedhoj, hetuese, vetëm ne në konceptin asaj çfarë konstatojmë në terren dhe jo asaj çfarë konkretisht ka ndodhur në këto institucione ose si kanë operuar këto institucione. Gjithë cilën parlamenti e bën me çdo ministri për kace, thash komisionet i morë kur ka, sidomos për shembull me skemat e parë dhe i parë tre. Zoti Kuria, që këtë do doja t'ju pyesja. Pse trembet e Dirama nga ngritja e komisioneve apo qeveria? Sepse dhe unë e mendoj që komisionet janë e drejta juaj dhe për të ngritur zërin, por dhe për të kërkuar llogari. Pse trembet tani qeveria që ju mos ju lejoj për ngritjen e komisioneve? Pikë parë, po të keni prezant një skuzantët në cilën nuk lejohesh komisionet e të marrin dorë të tjera, ishte edhe se interferonte me timet e SPAK-ut. Pra kishte përplasje kompetencë, ndërkohë që kryetari i prokurisë posaçme, Zoti Dumari, në deklaratë, besoj që kanë transmetuar gjithë po, mediat dhe ju, besoj që dje di, e bëri me dje që jo vetëm që nuk na pengojnë në hetimin e çështës, por na ndihmojnë. Na kanë ndihmuar, na ndihmojnë më shumë komisionet ndihmore. Dhe ne këtë kërkojmë pikë së pari që të bëjmë një hetim paralel për kërkesën që ka prokuroria posaçme, kuvendi mund ta bëjmë mjaft mirë sepse ne nuk vërtet nuk kemi gjykat, por rekomandojnë fund fare nëse konstatojmë shkelje të ligjit që përbëhet edhe për penale. Dhe rasti në fjalë, siç kishte rasti i senatorëve kur me të drejtën prodhoi ato pasoja që sot kemi pasekrove me 10 individ të inkriminuar siç ishin ministra, po ministra, drejtor, ish deputet, si sot janë ish deputet, që janë pas ekrove do të ndënur për këto vepra penale, u mendoj që këto gjërat shkojnë më lart dhe mendoj që po të hapet i par 2, verifikohet i par 2 dhe i par 3, kur vet ndërkombëtarët thonë që janë është bërë korrupsion galopant me fortet dhe kam i bllokuar po ata vetë, sepse dyshojnë në aferat mëdha korruptive në lidhje me nga domatet Teslatori ka kaluar në vila dhe në palas, pra është një gjë që të fshatarët që këtë vuajnë për të marrë atë 300.000 lekë e grurit apo atë naftë dhe rritë dyrat me ditë të, ndërkohë që të tjetë bëjnë vila me mira aero që lekëve që mund kanalizohesh të bujqësia. Pra, këto dhe shumë të tjera, si që është qeshe me Gonigal, si që është qeshe Begeti, si që është Qekapi, si që është Realizimi, dhe shumë tjera të ndjeshme që i dini, si që është Porti Tursit, e tjera me radhë që do të kishin interes të matë publik, sepse dhe tjera thoshe që Porti Tursit do ndërtojsh me fondet të koncesionarit, ndërkohë që rezultoj pas taj që do të bësh me fonde absolutisht nga bugjeti shtetit. Dhe kjo ishte një problematike madhe dhe do vërtet do jepesh hapësira, po porti tjetër shtesi do zhvendose komplet me fondë bugjeti shtetit. Dhe kjo, a duhet të dinë shqiptarët, për tjetër që duhet të dinë shqiptarët, sepse po bëhet fjalë për miliona dhe miliarda euro. Bëhet fjalë për taksa dhe tyre. Po pa tjetër, në qofë së të bësh një gjithë bukur, por në portit ne kemi. Pse duhet ne të zhvendosim portet me financën publike? Pse duhet dërohet gjitha e tokë, që i bjetë dërohet, realisht me të që mjë, pra ti dërohet një të treti, ndërkohë që
që këtu vuhet në për spitale, vuhet në për auditorët e klasave, vuhet nga njerëz që ikin. Sa auditor kemi mbyllur, sa kurse sot s'kam më as njëri të regjistruar, sa dim. Pra, kanë qenë në fakt dhe Universiteti i Korçës ka mbyllur filialet para pak semestrit. Po, këtë Elbasanit ku unë kam qenë pedagog për 12 vjetësh, po ashtu është mizerabël numri i nxënësve në raport me çka ka qenë parë në flas më 2007 kur ka filluar në tepra. Ka ndryshuar shumë raporte, po ju jeni, do thoja, i rim politik në politikën e jetën aktive sepse ju keni qenë ata shuan qytetin e Lushnjës dhe keni qenë nga të parë që keni mbështetur Partinë Demokratike. Shikoni që ka faj dhe opozita për këtë çështje që ka ardhur situata deri në pik. Po pa tjetër që po. Nësë ki bërë vetëm për faj. Sepse ju e keni ndirë nga afër dhe pranda ju pyës, sepse ju keni mbajtur qëndrimet si pas mendimi tuaj politik. Ja po ta them që ne në qofë se ka një faktor kryesor, këtu është opozita. Jemi ne, sepse ne 2 vjetë jemi marë në parlament, në halët tona kemi sharë një i tjetërit. Jo Vula, jo Brava, jo Shuli, jo Matrapiku, jo Granata, jo në 2 milionë sjellë dhe tjemë rrallë, gjë që nuk i kemi ofruar shërbim qytetarëve. Ça shërbimi qytetarë na ka mandatuar dhe na ka votuar për t'u vërsulur kësaj qeverie dhe për t'u vërsulur njëri tjetrin. Pra ne kemi qenë bashkë në të njëjta lista dhe nuk na ka faj 650.000 shqiptarë të cilët na mandatuan për t'u kundërvuar dhe për të verifikuar se ku shkojnë financat publike, ku shkojnë buxheti i shtetit, ku derdhet për të fjala opozitës është vetëm kutje, denoncimi gjithë atyre që nuk shkojnë me qeverinë. Dajë që patjetër që kemi faj më madh do ta quaj të opozitës, sepse për shkak një opozitë dove, për shkak të mungesë një alternative të besueshme në publik, ne kemi humbë 10 bashki, pa tjetër që jemi fajtor, pa tjetër që gjithë liderët tanë janë fajtor, nuk diskutohet kjo pjesë, por përfshirë dhe ne, po përflasë që ata të cilë vendosin dhe kanë dividin bërë. Ju mund keni pjesën tuaj, por pjesën më madhe diskutohet për ata që kanë. Pa tjetër, jemi të gjithë në një kazan beson, por për shkak të hierarkisë dhe atë që presupozon liderët, kanë pjesën e tyre të fajnë dhe kanë atë pjesën e tyre më të madhe në ngarkesës që nuk po din dot. Por në momentin që ne lamë me njanë problematikat tonë dhe vendosim që një grupi madhë deputetësh të përballim dhe të fillojnë bëjmë opozitë, kur realisht jemi të organizuar në komisione timore, në komisione parlamentare ato të përhershme, si komisione ligje, ekonomisë, e tjerë më radhë, pra në momentin që fillojnë bëjmë opozitë, fillojnë që të përballeshin në parlament, mund jetë rrisnie dhe presioni sepse realisht kjo qeveri është kapu kur i theme presh në dorë nga gjithë anët, është vjenerë, që të themë, por, kjo nuk u la të bëhesh të përmjet, vetë me sarmë që thash që janë komisionet e timore, vetë të mprej frikës së abuzimit që është bërë me gjithë koncesionin dhe me gjithë këto mega aferat që kanë zjenë prej vitesh tashmë në televizionin shqiptarë. Zoti Koreshi, në anën tjetër ne shikojmë që ka dhe midis opozitës apo brenda opozitës ka qëndrime të ndryshme për SPAK. Zoti Berisha e quan SKAPI, ju e quani SPAK, në anën tjetër SPAK. Në anën tjetër SPAK ka dalë dhe ka thënë që jemi pro komisioneve timore, a do duhet ketë një qartësi dhe në edhe për mesazh për qytetarët, sepse edhe qytetarët kur shikojnë që në një bini pro, në një bini kundër. Po e nis ka fundi për dalë fillim, në momenti që do të gjosh që ta quaj SKAP, atëherë nuk do të jetojmë në Shqipëri, ti jesh i bindur për këtë, do të kemë lënë Shqipëri dhe unë si shumë shqiptarë të tjerë, unë besoj akoma, edhe inkurajoj akoma, gjithë si që besoj që nuk ka pyll pa dera, pa tjetër që edhe në SPAK mund të ketë njerëz lidhë fort për politikën dhe ngushtë për politikën, për desa vërtetohet dhe ajo do të përgjigjet në atë adresis, po me të njëtë monedë, po brenda SPAK-ut, por akoma mendoj se ka element brenda SPAK-ut që janë për të progëzuar dhe për të inkurajuar dhe për mos bërë presion në mënyrë që të ecet për para në këtë drejtim. Ndaj që unë si njëri i ligjit, si jurist, edhe që për vitesh ushtroj dhe profesionin e avokatis, ose kam ushtruar profesionin e avokatis për vitesh, nuk mund të konsideroj. Unë kam njërë burra dhe gra shumë të mira gjyqtar, që kështë qefë të shkojnë gjyqë, sepse bëhet debatin gjyqësor
të mrekullueshëm për prisje një vendim pavarësisht, po ishte me bindje dije që nuk kishte interes ekonomik në mes, po kishte në vërtet debat gjyqësor dhe bindje e brendshme gjyqtarit në dhënien e vendimeve. Pavarësisht se jo shpeshherë kemi qenë dakord me vendimet, por të paktën dinim që nuk kishte një shuk lekësh mbas këtyre vendimeve. Siç që gjojmë edhe për tjerë në kanalet tona apo në korridoret tona të qëmë të drejtësisë, që pa lek nuk mbyllë dashi çështje. Pra, edhe shumë prej tyre ka nikur, por edhe mund të kemë dhe rezerva për vetingun, për mënyrë vetingun, për të thash, nuk ka pyllë për tëra, edhe pa tjetër që me të thënë drejtëm do ketë, gjatë gjithë kohës do ketë personës individ që e bëjnë pjesë gjithë të proces. Por unë, si që ka thënë dhe sekretarë për gjithë, dhe qitë me imi pjesë e mirë dhe për tjetër që inkurajojnë spakun, të gjithë me financët publike nuk bëhet, që ka dhe gjithë ata që ka mërzur me financët publike, inkurajoj fort që të shkojt për pare dhe këtë masat. Do doja të bëja dhe një pyetje të fundit, Zoti Koreshi, i cilja lidhe drejt për drejt, a do ketë një grevurie nga deputetët e opozitës, apo a do eskalohet akoma më shumë aksioni opozitar, duke qenë se ju në artikulimin tuaj thatë me të drejt që si pasoj që nuk po na përgjigjin, e do duhet që të ti ndërgjësojnë dhe në përmjet metodave të tila. Ka një gjë, ne është diskutuar, unë jam një dërëtyre që pro në qofës nuk do të ketë një reflektim, në qofës nuk do të ketë një ullje në tavolinë, pale atyre për diskutur problematike që më do të parlamenti shqiptarë sot, atë ne nuk kemi punëtor të asë lindirës a Zotit Rama, ne jemi të mandaturit nga demokratë, unë jemi mandaturit nga qytetarët, lushe me 17.200 votat demokratëve të lushes, dhe nuk më kanë punësur atëm, pavarësisht se më kanë përjashtu këto kote fundit me preshëri, por fjallën time dhe kërkesët e mirë, pa tjetër dhe qojtë dhe në fund, eskalimi pa tjetër është një opcion, por nga nesër do të keni më të qarë, sepse nesër i kemi mbledhë të grupë parlamentarë, dhe vendime në kemi marë hapa sapi, pavarësisht mendime ndryshme, është një opcion dhe kjo e grevësurisë. Zotë Koreshi, ju falenderoj shumë për këtë intervistë dhe për kohën tuaj. Faleminderit dhe ju për intervistën. Dashur të lëshkues, ishim me deputetin e Partisë Demokratike të qytetit Lushën, zotin Sajmir Koreshi, ku prekëm fakt çështjet që lidhen drejt për drejt me zhvillimet të aksionit opozitar Bardhi Berisha. Duke ju rikujtuar të bëni subscribe Dritare Televizion dhe duke ju rikujtuar që të na ndiqni në kanalin Rudina Xhunga sa të na rikthehet kanali Dritare Televizion nga unë Ermal Peçi. Mos u largoni se do të jemi përsëri me një lidhje për intervistën e ditës për ekstradimin e Bear Bajrit.